që ju është të ndëruar, fillimisht falemdrojmë Allahum Subhana wa Ta'ala, i cili na mundsoj që ti ndëgjojmë fjallët e ti. Lusim Allahun Azza wa Jall, që aji të jetë i knaqër me këta qaste që i takojmë me ta, duke lutë Allahum Subhana wa Ta'ala, që ne së pari të përfitojmë nga këto fjallë që i ndëgjojmë, dhe lusim Allahum Subhana wa Ta'ala që Allahut të nashpërblenë në ditën e gjikimit. Ne sërish do të këthemi në ditën e gjikimit, në ditën e logarisë. Në njëftëm për Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me një hadith që e ka transmetuar Imam Muslimi në Sahihun e tij nga Ebu Hurejra radiallahu an. Tregon Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe thot të partë njerëz që do të pyetën në ditën e gjikimit, njëri nga ato është ai i cili ka vdekën si dëshmor apo si shahid. Pra le të ndëgjojmë këtë hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kur një shoku i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam Muawiye ibn Abi Sufyan e ndëgjoi këtë hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i ra të fikt. Nga se tha Ebu Muawiye ibn Abi Sufyani, tha nëse ndodh me këta në ditën e gjikimit vall, çka ngel me ata të tjerë pos këtyre? Pra le të ndëgjojmë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam me vëmendje që të kuptojmë se cilët janë veprat që cilët na sjellin dobi dhe na shpëtojnë në ditën e gjykimit. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i pari njeri që do të pyetën në ditën e gjykimit është ai i cili dol nga shtëpia e tij dhe u vra në luftë. Dhe e pyet Allahu azza wa jalla në ditën e gjykimit, pasi që Allahu subhanahu wa ta'ala që rikujton nimetet begati që Allahu azza wa jall ja ka dhuru, e pyet Allahu azza wa jall dhe i thot, o filan, çka ke vepru për dinin tim për derisa ishe i gjallë në dunja? Përgjigjet kë njeri dhe thot, ja Rab, kam dalë prej shtëpis time dhe jam vra për hirë tane, jam vra që të arri kënaqësinë tënde. Allahu azza wa jall para në gjithë krijesave të tij ti thot, ke dhept, ke rrejt, ti vërtet që vra në luftë, vërtet ke dal nga shtëpia yte me gjithë ata, ke dal në luftë që të thojnë njerëzit guzimtar, ke dal në luftë që të tregoj shtrejmëri dhe nuk e dalë për Allahun Azza wa Jall. Atërë thot pejgamberi sallallahu alaihi sallam, ki njeri tërhiqet në ditën e gjikimit me fityrën e ti dhe hedhët në gjahennem. Pas ta i ven radha, pas anikut. Thot pejgamberi sallallahu alaihi sallam, dytin që të dëpytë Allahu Azza wa Jall në ditën e gjikimit, është robi Allahu që Allahu Azza wa Jall i ka dhonë pasuri. Dhe pasi që Allahu Subhanu wa Ta'ala që rikujton begatit e ti që ja ka dhuru, e pyt Allahu Azza wa Jall dhe thot, o filan, çka ke vepru me pasurin që Allahu Azza wa Jall ta ka dhuru? A i përpichet që të arsjeton vetën e ti dhe të thot, Zoti madh, s'kam dëgju për një të varfër vetëm se kam shpenzu pasurin që ma ke dhuru. E kam dhonë gjathtas dhe majtas për të arrit kënajtësin të ndë. E Allahu Azza wa Jall ti përgjigjet ati dhe ti thot, ke dhept, ke rejt, ke shpenzu dhe ke hargju që njerëzit të thojnë bujarë.